Ortakët shqiptarë të narkotrafikantit më të madhë në bot, Ismael Zampada Garcia, janë pritur në zyrat e kryministri të Shqipëris në tetor të vitit 2020. Një dit më par, Gazeta Meksikane El Universal zbardhi një raport të autoriteteve antitrafik të Meksikës, ku thuaj se karteli i Sinaloas ka lidhur aleancë me mafjan shqiptare, dhe është duke pastruar masivisht para në Shqipëri. Si pas autoriteteve Meksikane, lideri kartelit Ismael Zampada Garcia, i njohër si El Mayo, ka kryuar lidhje të ngushta me vlezit shqiptar, luftar, arben, fatos dhe ramiz hysa, por vlezrit hysa rezultojnë se nuk janë të panjohur për qeverin e edi ramës. Kanali televiziv më të sënë ka analizuar disa foto të publikuara më 4 të torë të vitit 2020 nga portali dosja pikale. Në fotën e parë shfaqen tre persona duke dal nga një takim në Kryeministri. Personi i gjatë në anën e djathë të ekranit është ish deputeti Gjermani CDU-CSU Mark Hauptmann, Personi në mes është luftar hysa që autoritetet meksikane e etiketojnë si ortak të kartelit të Sinaloas, ndërsa Majtas është Besnik Lulaj, pronari Marina Bay në Vlorë. Në këtë foto të dy të edhe më qartë luftar hysa dhe ishtë deputeti Angela Merkel, duke dalë nga zyre e kryministri të Shqipëris. Fotot janë publikuar nga portali Dosja Pikale në 4 të torë të viti 2020, por shkrimi ka qeni fokusuar të këvizita ishtë deputetit Gjerman, pasin atë ko, askush nuk e dinte se kush ishin personajet që e shëqerojnë por mëcënë ka rritur të identifikoj se bëhet fjal pikërish për luftar Hysën dhe Besnik Lulajn, të cilët janë pritur në Kryeministri, bashkë me këtë të tre ka qenë edhe Dorian Durshka këshilltari kryministit për investime nga jashtë, që me sa duket ka qenë edhe organizatori i takimit. Ky zhvillim përbën një nga skandalet më të mëdha që ka përfshirë qeverinë shqiptare. Në zyrën e kryeministrit janë pritur në takim ortakët e narkotrafikantit më të madh në botë, Ismail Zambadës, të cilët sipas autoriteteve meksikane të inteligjencës janë duke pastruar në Shqipëri paratë kartelit të Sinaloa përmes investimeve në turizëm. Skandali thotë më tej pasi duke i referuar këtyre fotove, rezulton se karteli Sinaloas ka rritur të shkojë deri në zyren më të lartë të shtetit shqiptar atë të kryeministrit. Mediat meksikane raportuan një ditë më parë se kartelet po përfitojnë nga ekonomia e dobët e vendit tonë dhe mungesa e funksionimit dhe zbatimit të ligjit. Miliona dollarë të përfituara nga droga investohen në pasuri të palueshme dhe investime në sektorin e turizmit bregdetar. El Universal shkruan se udhëhesi i kartelit Sinaloa kishte krijuar lidhje me vëllezërit Luftar Arben Fatos dhe Ramiz Hyka, një grup kriminal shqiptar që është vënë në shënjesë nga autoritetet financiare për aktivitetin e fuqishëm ekonomik në sektorët e turizmit dhe kazinove në të dy vendet, Meksik dhe Shqipëri. Katër shqiptarët zotrojnë një rjetë kazinosh dhe biznesesh në Sonora, Baja Kalifornia dhe Quintana Roo, në të cilat pastrojnë miliona dolar nga krimi organizuar. Përveç kësaj, ata investojnë shumë të mëdha parash në Shqipëri për t'i pastruar ato në investimet të fokusuara në aktivitetit e lojrave të fatit dhe në fushën e turizmit.